Të mbetesh njeri nga Mimoza Osmani. Njeriu lind me sy, me dritë, me gjak dhe rrahje zemre, me frymë e shpresë ditë për ditë për jetën, si mes ëndrre. Njeriu ngado edhe përherë, në mal, në fushë, në shkretëtirë, në çdo stinë, dimër a verë, njësoj është, udhëtar i lirë. Qesh edhe qan sipas ndjesive. Rritet dhe bie se është njeri. Dallohet veç përmes vetive. Ta njohësh duhet njohuri. Përveçse zemrës i jep ngjyrë. Dhe shpirt i veçantë në turmë, fjala dhe veprat kanë detyrë t'i japin peshë dhe të lë gjurmë. Njeri të mbetesh veçse njeri, pasqyrë e botës brenda vetes, dhuro buzëqeshje dhe dashuri dhe hap si zogu krahët drejt jetës. Mimoza Osmani.